Qiljeta Qila ka në një bisedë me banorët e fermës VIP ka folur për mëmësin dhe dëshirën për të lindur një fëmijë të dytë dhe ka rrëfyer për të parë publikisht se ka humbur një fosht një javë në shtatë të Shtazanis, kur ka nisur bashkëtesën me partnerin e saj, portierin e Partizanit Alban Hoxhën. Kur jeni të dyzetat, të duhet një bebë sa të rinon komplet, të sjellë energji tjetër. Isha shtatzën para 3 vjetëve. Kur fillova bashkëtesën me Albanin, isha për më ranë javë të shtatë. Do ishte bërë 3 vjeç tani, u mërzita shumë për ju dhe Ramazani ka qenë atëherë. Tani nuk e lë më pas dore se nuk dua të lind fëmijë pas 40-tave. Kismet çfarë të ketë bërë risk Zoti. Po s'është bërë i kemi dy fëmijë si drita, tregoj ajo. Gjithashtu këngëtarja e njohur, Qiljeta Qilaga, ju ka treguar konkurrenteve të ferma VIP një ëndër të keqe që ka parë me djalin e saj Fernandon. E friksuar nga ëndra, ajo tha se ka shpëtuar djalin e saj, pa mbytur nga dallgët ndërsa tregoi se ju ka lutur Zotit që mos ja marr djalin. Udhëtoja natën, Fernando ishte ulur përpara fare tek shoferi. Autobusi ishte plot me njerëz, udhëtoja dhe ishte errësirë, dhe unë shikoja vetëm yjet lart, më pas shikoj dy dallgëteti që ishin larg jo afër autobusit. Aty jam çuar dhe kam bërtitur Fernando, edhe sikur e mora djalin e futa në gjoks. I thash o Zot, sot mos jetë fundi i botës se nuk jam gati dhe mbaj mend që kam dalë nga autobusi dhe doja të gjeja vend ku të futesha, jam ulur dhe jam falur. Thash o Zot, vetëm për hatrin e të gjithë fëmijëve dhe djalit tim, të mos jetë sot, tha këngëtarja.